edhe 2-3 orë dhe ne kemi parë dhe personalitet tepër të lartë. Do të thënë, duhet ketë një protokoll, nuk vete në atë vend, do të thënë me njerë, si që pretendoj Zoti Rama, që këtu jemi në teritor italian. Edhe kjo ka qënë qështja shumë e diskutushme, qështja e eksteritorialitetit, kur u bë një marveshje e tjilë vetëm në favor të kryeministrës Meloni. Së dyti, duhet të themë, kryeministri i një vëndi nuk fletë kur në gjuhën e partnerit që i vjenë. Kjo është, aji e ka qef për këtë, e vetëmja që i kam betur, sepse unë jam dakord me profesorin e nderuar që në politikën e brëndshme Rama ka dështuar plotësisht, është një nga liderat më të umbur, duhet të them tani, një nga njerëzit që shikohet si problemi i madh i Shqipërisë në të ardhme, dhe si tillë bën ato shfaqjet e ti ekzibicioniste, ku kërkon që me anë të retorikës të mbushim mendjen shqiptarve. Bëri shumë gabime aty, ju e kapët një, me shumë drejt, çështjen që tha që unë jam në funksion të iniciativave italiane, kjo është, dua ta quaj që është edhe antikushtetuese për çdo qeveritar i cili nuk ka parasysh respektimin e kushtetutës shqiptare. Po kjo bëhet në vazhdimësi jeni, sepse a i thot këshu i firmos fët e fët, këshu i bëj këtë për këta, vete ju thot, ju kujton atyre Amerikanëve që unë ju kam marë ata Afganët. Oke, edhe jo, po duhet të them... Përqëndrojme, ju thoni që oke, ishe një gabim protokollar fakti që a i foli në italisht, apo... Edhe ardhja dhe shumë, edhe diskutit. Mund të themi që gjithësësi Meloni nuk kja kurse u mbështetin Ramës dhe gjithë fjallës e saj, që kure mbërëtin e quajti fushatin i gruse atë të rejtë treshtit, po do kemi mundësi që ti diskutojmë me ti. Të dojë atë pyesë edhe zotin Krisafi, për atë që disa nga paraforësit e cilësuan si një lëvizje elektorale për Meloni në prag të zgjedhjeve europiane, je dakord? Është mbi të gjitha një lëvizje elektorale dhe mënyra se si u sol Meloni në Shqipëri ishte e tillë që duke se nuk ishte as interes për te asaj që kishte ardhur për kampet për refugjatë, pra nuk ishte në interes për te për marrëdhënien e përgjithshme të Shqipërisë dhe Italisë. Si shpjegohet që e shpalosi hapur këtë? Emigracioni është sipas për ambasadorit. Emigracioni është çështja numër 1 zgjedhjeve europiane sot në të gjithë Evropën. Dhe nuk është thjesht çështje elektorale për zgjedhjet evropiane, është çështje elektorale për gjithë politikën në tërësi italiane. Dhe Rama dhe qeveria shqiptare në këtë rast i kanë bërë një favor Melonit, duke i dhënë paktën dukjen, fasadën se po zgjidhet në një farë mënyrë këtë çështje, që në këtë mënyrë nuk zgjidhet, është pamund ta zgjidhësh në këtë çështje. Dhe do jemi ndoshta edhe pas një viti, pas dy vjetë, do shohim që nuk do zgjidhet në këtë mënyrë, sepse Italia problemi i emigracionit është problem shumë i madh, vetëm në Itali, por në të gjithë Evropën. Por për të shfrytzuar, le të themi pak të fasadën që është duke bërë diçka, shfrytzoi rastin për të ardhur në Shqipëri dhe për kampet. Por unë mendoj se Shqipëria në përgjithësi nuk do fitojë ndonjë pikë dhe një nga gjërat pse e ka bërë Rama se do fitoj pikë në sytë e Bashkimit Evropian, që po bën diçka që gjysma e Bashkimit Evropian pak më në lindjes nuk po e bëjnë. Por nuk mendoj se do fitoj këtë pikë sepse në zgjedhjet evropiane të paktën duket se erat politike që po fryjnë në Evropë janë erat djathta ose shumë të djathta dhe ekstremit të djathtë, të cilat kanë si kalë troje pikrisht emigracionin dhe nuk, le të themi, nuk e kanë me sytë mirë këtë lloj mënyre të zgjidhjes çështjes së emigracionit, sepse janë në kushte thuajse ekstreme që për dalimin total të këtij lloji emigracioni. Por është një situatë që Rama paktën nga pjesa e PR-it e imazhit e ka shfrytzuar në maksimum në këtë rast. Okej, shohim me që jemi këtu tek fakti që ka qenë një lëvizje elektorale, që ka qenë diçka që i ka shërbyer ose do të shërbejë në zgjedhjet e ardhshme për Parlamentin Evropian, Meloni dhe partisë së saj, këtë e tregoi edhe fakti që aty kishte të paktën një dukshëm, një parlamentar italian i cili bëri notën e tij të protestës. Të shikojmë pak vitin e përplasjes se deputetit italian